Mosha e tij tregon që është në pension dhe është përfitues i kursimeve të trustit, por kishte dalë të kërkoj edhe më shumë. Kur ora shënoi 12 nga sheshi Zahir Pajaziti, ai dhe disa qytetarë të tjerë nisën një protest për ta trumpetuar më fuqishëm kërkesën ndaj qeverisë që t'u lejonte të rreqin e këtyre mjeteve. Në përkraje erdhi edhe deputeti Bekim Agjiu, i pari që dha këtë ide, e aty filloi edhe nisja, diku rreth 20 persona. E rrugës duket se qytetarët e kishin lënë të bashkoheshin, deri në gjysmë të rrugës nuk më rrej vesh se për çka po protestohej. Me t'ju afruar qeverisë filluan mbrohoritjet. Unë votova ty, ti votove trustin, unë votova ty. Thirrja ishte kryesisht për t'ju dhënë një mesazh deputetëve. E nga 20 protestues u bën rreth 600 tek qeveria. Që bëjmë thirrje të gjithë deputetëve të Republikës Kosovës që në seancën e ardhshme të votojnë pro projekt ligje që lejon tërheqjen e 30% të trustit. Protesta që bëri bujë të madhe zgjati vetëm 10 minuta. Pensionisti që ndoqi që gjithë protestën tregoi se pse dëshiron të rreqin nga trusti. Po zëm thoras duhet në rrezik, ja qeveris. Ndërsa ky qytetar nga Podujeva tha se votoi vetë vendosjen, por se po ndihet i zhgënyer që nuk po lejon të rreqin. Kam votuar disa deputet që sa legislaturë që janë vetëvendosje, edhe që janë në pozicion sakt majorancë. Vezirët vinë prapë, këta do të dënërojnë. E kjo qytetare ishte zëshme për të rreqin e parave nga trusti, por tha se kur të dalin, do t'i mbaj si kursime. Por afërsisht i marë 3500 euro, 4000 euro, por afërsisht kështu, dhe shpenzimet dhe si do t'i hargjoj ato, janë që ti kursej për çdo muaj për hargjimet e mija familjare që i kam. Protestën e përkrau edhe Besnik Tahiri, AK-s, ai pati një deklarim interesant kur u pyet se pse qeveria nuk po e lejon të rreqin. Ata nuk janë në tokë buks. Qeveria nuk kanë tokë buks. Kurse deputeti Bekim Hajiu kërkoi nga qeveria që të mos bëj presion tek deputetët, duke përmendur Duda Baljen. E keni pa dhe djenë komision presionin që është bëhe dhe deputetet Duda Balje, dhe kështu kam presion dhe të tjerat, unë po kërkoj nga qeveria që t'i lenë deputetet të votojnë të lirë edhe të votojnë pro kërkesës qytetarëve. E nga grupi multietnik, Fridon Lala tha se presion nuk pati, por votat e tyre ishin 4-4. Ai tregon që ishte njëri nga ata që votoi kundër të rreqjes së trustit. Këtë fazë kam qenë kundër për shkak se po besoj që duhet një elaborim pak më i thellë. Nga protesta nuk pati asnjë incident dhe protestuesit u shpërndan të qetë.